Mirëmbrëma të gjithëve nga 2 CNN, jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Ky është ditari informativ i orës 19 në vijim të cilit do të ndiqni. Komisioni i Venecias anullon sesionin plenar të 20 marsit që do shërtonte konfliktin mes presidentit dhe maggiorancës. Në një korespondencë ekskluzive me A2 CNN, konfirmohet se shkak është bërë situata nga koronavirus. Ndërkohë kreu i KED-s Dvorani ka dëshmuar në komisionin hetimor për shkarkimin e presidentit Meta. Gjendet dakordësia për përdorimin e teknologjisë në procesin zgjedhor. Palët në tryezën për reformën zgjedhore u njohën me kërkesat e PD-s. Dakordësi dhe për përjashtim nga gara të kandidatëve ish bashkëpunëtor të sigurimit. Asnjë nga 23 rastet e testuara nuk rezulton të jetë prekur nga koronavirus. Konfirmimi vjen nga Ministria e Shëndetësisë. Ndërsa rastet jashtë Kinës vazhdojnë të shtohen ndjeshëm, në Itali rritet numri i viktimave dhe personave të prekur. Kjo është vetëm një pjesë e informacioneve, ndërsa në pjesën e dytë të këtij edicioni do të ndiqni. Donatorët do të jenë pjesë e procesit të rindërtimit pas tërmetit. Kryeministri Rama ka bërë me dije se ata do të monitorojnë menaxhimin e fondeve. Sipas Ramës, nuk do të përdoren të gjitha huat e përfituara në konferencën e donatorëve. Shorti për fazën e 1/8 të Europa League ka rezervuar përballje italo-spanjolle. Roma do përballet me Sevillan, ndërsa Interi do të luajë ndaj Getafes për një vend në çerekfinale. Goglat përcaktojnë një përballje të lehtë për Manchester United, që do të ketë në fushë skuadrën Las Klins. Koronavirusi po krijon jo pak probleme në vende të ndryshme të botës, si sociale ashtu edhe ekonomike. Por në Shqipëri ndikimi i parë duket se do të jetë në politik. Për shkak të rrezikut nga virusi që është përhapur gjërësisht në Itali, Komisioni i Venecias ka anuluar sesionin plenar të 20 marsit, sikundër ka mësuar ekskluzivisht A2 CNN nëpërmjet një komunikimi zyrtar me këtë institucion. Shtyhet kështu pa një afat përgjigjja e pyetjes se kush ka të drejtë në konfliktin mes presidentit dhe maggiorancës që pritej të vinte pikërisht nga Komisioni i Venecias. Lajmi i anulimit të sesionit ka mbritur në Tiranë pak pasi kishte përfunduar episodi i radhës i përplasjes institucionale për emërimet në gjykatën e lartë me dëshminë e Ardian Dvoranit në Komisionin Hetimor Parlamentar i ngritur për shkarkimin e presidentit Meta. Koronavirusi anullon pa afat Komisionin e Venecias. Lajmi konfirmohet ekskluzivisht për A2 CNN nga institucioni, tek i cili pritet dhe përgjigja mbi konfliktin mes presidentit dhe maggiorancës për shkeljet e pretenduara kushtetuese në emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Sesioni plenar do të mbahej në Venecia në 20 dhe 21 mars, ku presidenti Meta kishte njoftuar se do të paraqitej personalisht, por rreziku nga virusi që po shqetëson të gjithë botën ka detyruar Venecian të anullojë këtë takim, siç mësoi A2 CNN nëpërmjet komunikimit zyrtar që pati me këtë institucion. Ndërkohë në Tiranë nuk konsumua episodi i radhës i përplasjes institucionale me dëshminë e Ardian Dvoranit përballë Komisionit Hetimor për shkarkimin e Metës. Kreu i KED-s i akuzuar dhe i paditur penalisht nga presidenti, akuzoi këtë të fundit për tejkalim kompetencash, kur zgjodhi Marsida Xhaferllarin të renditur të katërtën si anëtare të gjykatës kushtetuese. Ndërkohë kur limitin ligjor të përzgjedhjes e kishte vetëm në 3 emrat e parë. Po këtë thot kushtetuta dhe së dyti e kthen këshillin me drejtsinë një sekretari që përgatit dokumenta dhe pastaj zgjedhjen e bën vetë organi. Kompetenca është e jona për të thënë kush janë ata që duhet zgjidhen dhe as kujt tjetër. Kreu i KED-s e quajti jo ligjor veprimin e presidentit për të vetë ngrirë përzgjedhjen, derisa kuvendi të emëronte antarin e tij. Një ndër arsyet e kësaj përplasje është edhe dërgimi juaj nga Këshilli i Emërimit Drejtësi, presidenti Rulikës, një listë prej 4 personash. Lista është për efekt të transparencës, bëhet publike
se kush janë të kualifikuarit dhe si janë renditur të gjithë. Por tre kanë vlerë, të tjerët nuk kanë më. Mund ta rregulloni juve në ligj. Vlerësimi dhe fiksimi ju. Ardian Vorani ishte i dyti dëshmitar pasi Lirmetës i thirrur nga Komisioni Hetimor që prej ngritjes së tij. Ai hodhi poshtë pretendimet e kreut të shtetit se në radhën e dërgimit të listave me kandidat për gjykatën kushtetuese duhet të kishte miratimin e Këshillit. Komisioni Hetimor e ka bërë të qartë se nuk do të dalë me një raport për shkarkimin e presidentit pa pasur një opinion të Venecias, që tashmë për shkak të koronavirusit nuk ka më një datë se kur do të mbri. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës u ka bërë apel shtetasve të saj që të shmangin zonën e manifestimit të 2 marsit të thirrur nga presidenti Ilir Meta. Ambasada amerikane i referohet manifestimit si një tubim politik. Një tubim politik pritet të zhvillohet në 2 mars 2020, duke filluar nga ora 17. Kozgjatja është e panjohur. Demonstratat e kaluara kanë pasur dhunë në vizon ambasada, ndërsa rikujton se forcat e sigurisë kanë përdorur ujë me presion dhe gaz lotësielës për të shpërndar turmat. Ambasada i kërkon qytetarëve të saj që të shmangin vendet e mundshme të protestës, duke përfshirë këtu edhe bulevardin. Me njëherë pas njoftimit ka reaguar presidenca duke vënë dukje se as të huajt dhe as shqiptarët nuk duhet të jenë në alert për 2 marsin, ndërsa ka bërë me dije se pjesë e manifestimit do të jenë edhe 200 shqiptaro-amerikan. Presidenca njofton se manifestimi do të nisë në orën 17 dhe do përfundojë në orën 19, ndërsa qytetarët do të mbajnë në duar flamuj kuqezi dhe mimoza. Më herët sot, presidenti Meta ka takuar drejtuesit e lartë të policisë, duke konfirmuar bashkëpunimin e institucionit që ai drejton për mbarvajtjen e manifestimit. Mesazhe pozitive vijnë nga tryeza e palëve politike për reformën zgjedhore. Palët gjejnë dakordsi për propozimet e Partisë Demokratike, e cila kërkon përdorimin e elektronikës në procesin zgjedhor. Sipas draftit që A2 në disponon, demokratët mendojnë se çdo qendër votimi duhet të ketë 2 pajisje elektronike, një për identifikimin e zgjedhësit dhe një tjetër për votimin e tij. Partia Demokratike ka prezantuar në tryezën e reformës elektorale propozimet e saj për përdorimin e teknologjisë në zgjedhje. Demokratët mendojnë se çdo qendër votimi duhet të ketë 2 pajisje elektronike, një për identifikimin e zgjedhësit dhe tjetra për votimin e tij. Këto 2 pajisje nuk duhet të kenë komunikim me njëra tjetrën me qëllim që të sigurohet shtetësia e votës. Sa i përket identifikimit, pajisja do të lexojë shenjat e gishtave të votuesit dhe do të printojë një kupon nëse ai përket apo jo qendrës së votimit, për të evituar kështu votën e shumëfisht. Votimi do të bëhet në ekran dhe do të konfirmohet përmes një kuponi, të cilin kjo aparatur do ta ruajë në një kuti më vete, ku për të shmangur presionin për votën nuk do të ketë akses as votuesi as komisioni i votimit. Është një propozim i detajuar, fare i qartë, i thjesht për të zbatuar, absolutisht i realizueshëm, i cili do të bëjt mundur që të heqë duart e të gjithë atyre horrave zgjedhore kemi quar në të shkuarën, të cilët manipulojnë votat e shqiptarëve duke mbushur kutitë e votimit, duke votuar në emër të emigrantëve dhe duke votuar më shumë se sa një herë. Mazhoranca pranoi parimisht propozimin e opozitës. Pjesa e identifikimit me ç'duket ka prioritet dhe nga opozita dhe ne jemi të gatshëm që të gjejmë kompromis në këtë drejtim, por si çdo gjë tjetër teknologjike kërkon kohë, kërkon më shumë siguri dhe kërkon që procesi zgjedhor të mos mbetet peng i dështimeve teknologjike. Çfarë nuk është dakordsuar në tryezë është nëse teknologjia do të aplikohet fillimisht në zona pilot apo në të gjithë Shqipërinë. Nëse kjo është e realizueshme dhe ne do bëjmë konsultime për këtë, do përfshijmë dhe organet specializuar të Këshillit të Ministrave që kanë njohuri në lidhje me këtë çështje, si dhe konsulencë ndërkombëtare. Uroj që nuk do të jemi përballë justifikimesh, propozimi është i thjeshtë dhe pjesë të tij së paku janë të realizueshme në gjithë Shqipërinë për sa i përket identifikimit të qartë të gjithë shqiptarëve. Veç elektronikës, socialistët kanë pranuar propozimin e opozitës edhe për ngritjen nga prokuroria të task force-ave gjatë periudhës zgjedhore, sikurse dhe rritjen e rolit të policisë. Në tryezën politike, bashkëkryetaria e Komisionit të Reformës Zgjedhore Rudina Hajdari solli një propozim të ri që parashikon se kandidatët për deputete kryetar bashkie, veç kontrollit për të shkuarën kriminale, duhet të kontrollohen dhe nga autoriteti dosjeve nëse kanë qenë bashkëpunëtor të ish sigurimit.
Informacionet më teshme nga diskutimet mes palëve për reformën zgjedhore na i sjell kolegja Klementina Cenkollari. Klementina, ne ndoqëm edhe nga materiali ishte sqaruar që palët kanë rënë dakord në parim. Çfarë pritet që dakordësia të jetë e mirëfillt? Po do duhet të përcaktohet nëse është e mundur që teknologjia në zgjedhje, identifikimi dhe votimi elektronik të shtrihet në gjithë Shqipërinë apo do të përzgjidhen vetëm disa zona pilot. Për këtë arsye, mazhoranca ka kërkuar pak kohë për të kërkuar mendimin e ekspertëve të saj, por sigurisht edhe strukturës së Këshillit të Ministrave. Kjo për shkak se do duhet që të garantohet në gjykimin e mazhorancës që të mos ketë dështim të këtij procesi, pra të votimit elektronik, pasi kjo do të përkthehej në dështim total të zgjedhjeve të ardhshme. Nga ana tjetër, opozita ka kërkuar që të mos gjenden justifikime, pasi sipas saj votimi elektronik dhe identifikimi jep zgjidhje, një çështje për cilën opozita ka ngritur shqetësim prekosh, atë të votimit të më shumë se një herë dhe ndërhyrjes dhe presionit që ushtrohet ndaj qytetarëve për të votuar për një kandidat apo për një parti politike të caktuar. Ndërkohë, çfarë çështjesh të tjera mbeten për të diskutuar dhe për të rënë dakord më pas mes palëve? Po, gjatë javës së ardhshme priten të jenë në tryezën e aktorëve dy çështje mjaft të rëndësishme që lidhen me financimin e partive politike dhe së dyti me çështjen e sistemit zgjedhor. Financimi i partive politike ka qenë gjithashtu një problematikë që ka ngritur në mënyrë të vazhdueshme opozita jashtëparlamentare, veçanërisht pasi sipas saj Partia Socialiste, çka sipas saj vërtetohet edhe përmes kandidatëve të cilët kanë treguar opozitarët se kanë lidhje me krimin, në fakt janë financuar prej tij dhe do duhet të jepet zgjidhje që sipas Partisë Demokratike vjen duke financuar 100% partitë politike nga shteti, për të cilën deri tani nga mazhoranca nuk ka një kundërpërgjigje. Çështja e dytë që do duhet të sjelli të gjithë qëndrimet e palëve është ajo e sistemit zgjedhor. Vetëm një aktore e tryezës politike që sot solli në vëmendje çështjen e ndryshimit të sistemit zgjedhor ishte zonja Rudina Hajdari e opozitës parlamentare, e cila kujtojmë prej kohësh e ka kthyer këtë në një kal betejë dhe kërkon rishikim të sistemit për ta korrektuar atë në një sistem kombëtar, proporcional kombëtar me lista të hapura. Partia Demokratike më herët përmes vetë kryetarit të saj është shprehur e gatshme për të rishikuar sistemin për të shkuar drejt mazhoritarit të pastër. Ndërkohë mazhoranca është shprehur e gatshme për të parë të tëra variantet, por deri më tani çfarë ne gazetarët kemi lexuar përmes deklaratave është se nga ana Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste nuk ka një qëndrim të unifikuar për të rishikuar sistemin dhe se kush është më interesuar për ta riparë atë, në fakt është opozita parlamentare. Kjo pra për sa i përket diskutimeve mes palëve për reformën zgjedhore, ndërkohë me kolegen tjetër Elona Gjylmi ne do të flasim për punimet e Kongresit të Partisë Socialiste që kanë nisur ditën e sotme. Dita e parë u është kushtuar grave. Elona Gjylmi i kanë ndjekur zhvillimet e sotme. Elona, Kongresi i Partisë Socialiste do zhvillohet gjatë 3 ditësh. Cila është agjenda, çfarë pritet që të diskutohet nesër? Nesër është dita kryesore e punimeve të Kongresit, do të jenë dhe të ftuar ndërkombëtar, do të jetë kryetari i Partive Socialiste Europiane, zoti Stanishev, dhe kryeministri Rama do të mbajë fjalën, do të fokusohet kryesisht tek agjenda politike e Partisë Socialiste deri në 2021, do të kemi raporte që do të prezantohen në këtë kongres, mbi punën që është bërë për ndërtimin, mbi projekte që janë për energjetikën, turizmin, legalizimet dhe të tjera perspektiva me cilat Partia Socialiste synon të fitojë dhe zgjedhjet e ardhshme. Pra do të jetë e fokusuar totalisht tek ajo çfarë është bërë dhe ajo që pritet për të bërë. Ndërkohë, Elona, disa anëtarë emra të njohur të Partisë Socialiste kanë paraqitur një mocion për demokratizimin e partisë. Pritet të merret në konsiderat? Kryeministri Rama ditën e sotme bëri të qartë se nuk do të merret në konsiderat mocionin që kërkonte që kryetari i partisë të mos ishte njëkohësisht kryeministër, president apo kryetar bashkie dhe që të kishte një sistem më të drejtë votimi dhe përzgjedhjes të anëtarëve të Partisë Socialiste. Por ndërkohë gjatë ditës së sotme që ishte edhe dita e fokusuar për zonjat,
urvure dhe prania e zonjës Linda Rama në një aktivitet politik. Ajo ka qenë pjesëmarrëse dhe ka folur në aktivitete të ndryshme të organizuara nga Kryeministria, por kjo është hera parë që mban fjalën në një kongres dhe fokusohet kryesisht tek fëmijët. Unë ftoj ta ndiqni. Edi erdhi në krye të Partisë Socialiste si një thirrje e fëmijëve të atyre që mes plot vështirësish, pengesash të mëdha, sakrificash të jashtëzakonshme, rënieve dhe ngritjeve, i dhanë jo pak Shqipërisë të trazuar të 15 viteve të para pas daljes në rrugën e lirisë dhe të demokracisë. E fëmijëve ishte në fakt edhe thirrja e duam Shqipërinë si gjithë Europa, që mblodhi popullin e tërë në hapjen e asaj rruge 30 vite më parë. E fëmijëve mbetet sot e gjithë arsyeja themelore pse politika duhet të ekzistojë. Pse partitë duhet të ndeshen në betejën e vizioneve dhe të idejeve për të nesërmen? Pse vetë Partia Socialiste duhet kërkojë më shumë nga vetja e saj? Dhe pse ju, gratë dhe vajzat e kësaj familje të madhe, duhet këmbgulni në përpjekjen tuaj për të qenë gjysma më e mirë e kësaj partie? O e bëni ju, gratë socialiste të kësaj kohe, kaq të favorshme për grua në politikë, atë që politika duhet të bëjë për një ofertë të re për fëmijët, ose nuk e bën dot askush. Në fakt, Elona, në punimet e sotme të Kongresit ka patur një fjalë edhe kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama. Çfarë mesazhi ka pasur? Kongresi mbylli punimet në ditën e tij të parë dhe kryeministri ishte i fundit, por mbajti një fjalim që referohej pikërisht të zonjave dhe kryesisht bashkëshortes së tij, të cilën e konsideroi një opozitare më të ashpër se sa vetë Lulzim Basha, që është aktualisht kryetari i opozitës. Ju ftoj ta ndiqni. Qeshin, po e vërteta është që po të mos e kisha në shtëpi çdo natë këtë opozitën që dëgjuat përpara meje, po që e dëgjuat në variantin më roz, me ato opozitë që kemi në rrugë ne, do më duke vetja më i madhi i të krejtëve në botë. Dhe shqyqyr zaun e kemi si gramozin, nuk ndërhyn në debatet e brendshme të parlamentit ton, se kur vinë ata 12, the me vete ku je o lull se vetëm ti ma bën jetën të lehtë. Në një kongres grash që duhet trokasim për feminizmin, nuk shkon të më thoni më Zoti Rama. Aman ma hiqni të Zoti Rama, se më duket të merë. Në sy të gruas, ju përulem me shumë respekt dhe ju shpreh të gjithë dashurinë time. Faleminderit. Elona, unë të falenderoj, ne ishim me kolegen Elona Gjylmi për punimet e ditës së parë të Kongresit të Partisë Socialiste. Dërsa tani do të flasim për derbin e kryeqytetit mes Tiranës dhe Partizanit, loja ka nisur në orën 19 në stadiumin e ri kombëtar. Kemi në komunikim të drejt për drejt kolegun Erald Kodheli. Erald, referuar masave të shtuara të sigurisë, tifozët e Partizanit kishin kërcënuar që nuk do vinë në stadium nëse u kërkohen mjete identifikuese në hyrje. Çfarë ndodhja? Ka tifozët e Partizanit në stadium? Ka tifozë të Partizanit, nuk janë ndoshta në numrin maksimal siç pritej, megjithatë kanë hyrë ultras guerrilës, ata tifozë të cilët nuk pranuan që të shfaqnin kartat e identitetit në momentin e hyrjes në stadium. Ka ndodhur, ka patur disa problematika, vonesa, kontestime nga tifozët. Të paktën tifozët e Tiranës kanë qëndruar më tepër se 2 orë jashtë në pritje për të hyrë në stadium. Një pjesë e madhe e tyre janë shoqëruar jashtë rrethimit të impiantit, sepse nuk ishin pajisur me kartat e identitetit, ashtu siç kishte lajmëruar policia e shtetit. Megjithatë, një pjesë e madhe e tifozëve janë të pranishëm në stadium. Nga 19.590 biletat zyrtarisht të shitura, ka vetëm pak nga ata njerëz që kishin siguruar një bilet, por që në fund nuk arritën të hyjnë në stadium për shkak të këtyre masave të forta të vendosura nga policia. Ndërkohë, Erald, edhe njerë nëse mund ta përmendim se sa i rëndësishëm është ky derbi i sotëm në garën për titull.
është një derbi shumë i rëndësishëm në garën për titull. Diferenca e vetë skuadrave bën të detyrueshme që Partizani të kërkojë fitoren, të kërkojë 3 pikët, kryesojnë aktualisht të kuq 0-1 me golin e minutës 2 nga William Cordeiro, ndërkohë që në këto momente live emocionet janë të forta, nuk e di nëse ka ndodhur shënuar në një gol apo jo, megjithatë emocionet janë shumë të forta në këtë derbi, spektakli është i jashtëzakonshëm, Partizani kërkon fitore për të rikthyer në garën për titull dhe për të mos lejuar Tiranën që të shkëputet më tepër. Tirana ka shënuar pra golin e barazimit, arritëm ta kapim në këtë lidhje live golin e barazimit Tiranës, ndeshja shumë e hapur, është shumë emocionuese. Tirana kërkon 3 pikët për të aratisur, për të krijuar 9 pikë distancë nga ata që janë kampionët në fuqi. Në anën tjetër, Partizani nuk mund t'ia lejojë vetes që Tirana të shkëputet aq shumë, edhe sepse ai do të ishte një hap tjetër drejt titullit kampion. Deri në këtë moment jemi në barazim. Deri në këto momente jemi në barazim, ndërkohë që unë po flisja, ju e dëgjuat edhe entuziazmin e tifozëve brenda në stadium. Tirana arriti të barazonte rezultatin, ndeshja është e hapur, do të presim se cila skuadër do të jetë fituese. Raldo, unë të falenderoj, ishim me kolegun për më tepër që Po? Partizani po luan me 10 lojtarë, sepse William është me karton të kuq, është ndëshkuar me karton të kuq. William, autori golit të avantazhit Partizanit në minutën e 2 të lojës. Premton të jetë një përballje shumë interesante, të falenderoj edhe një herë për informacionet. Ne vjojmë me të tjera informacione, arrestohet gazetari dhe botuesi Henri Çili dhe 27 persona të tjerë. Botuesi së bashku me një jurist akuzohen për ndikim të paligjshëm të gjyqtarët në lehtësimin e pozitave të 2 vëllezërve Aliko në Lazarat. Hetimi për këtë çështje ka nisur në vitin 2019 pasi emri i Henri Çilit përmendej në një përgjim të kryer për trafikimin e lëndëve narkotike. Henri Çili, botuesi dhe pronari i një universiteti privat në Tiranë, u arrestua së bashku me 27 persona të tjerë, mes tyre Adil Aliko, babai i Arbion dhe Albi Alikos, të dënuar për vrasjen e ish efektivit të Reneas Ibrahim Basha në Lazarat. Gjatë operacionit të policisë në Prangarande, biznesmeni Said Fishta, drejtori juridik i Universitetit Ilir Korbi dhe noteria Shpresa Gjoçaj. Nga hetimet e prokurorisë doli se Çili ka ushtruar ndikim tek një gjyqtar për të lehtësuar dënimin e vëllezërve Aliko, njëri prej të cilëve Arbioni i dënuar me burgim të përjetshëm. Dhe gjatë ekzekutimit të këtij vendimi u sekuestruan 3 pushk automatike me silenciator, 2 automatik Kalashnikov, 8 kallëpe lëndë plase tritol, 620 fishek, 2 granata defensive, 71 krejër fishekësh, 13 automjete të markave të ndryshme, 20 telefona celular, dokumente notariale, kontrata, certifikata pronësie të ndryshme dhe një sasi lëndë narkotike kanabis sativa. Në përgjime, Adil Aliko i kishte premtuar Çilit një hapësirë toke në Gjirokastër, por dhe shuma parash në këmbim të uljes së dënimit të 2 djemve, dosje e cila pritet të gjykohet në gjykatën e lartë. Emri i botuesit del dhe në kontrata që janë për dhurim pronash në zonën e Gjirokastrës, por dhe në transaksione bankare. Urdhër arrestet u lëshuan nga prokuroria e Përmetit pas një hetimi disa mujor, i nisur në fund të vitit 2019 për trafikun e narkotikëve. Ndaj Henri Çilit rëndojnë akuzat e fshehjes së të ardhurave, pastrimit të parave, falsifikimit të dokumenteve në bashkëpunim dhe ushtrim të ndikimit të paligjshëm. Nga operacioni i finalizuar në orët e para të mëngjesit, 12 persona po hetohen në gjendje të lirë, ndërsa 6 të tjerë janë shpallur në kërkim. Si vetmi gjyqtar në gjykatën e lartë, Ardian Dvorani është relatori i dosjes së Lazaratit, për të cilën u arrestua Henri Çili. I pyetur nga 2 CNN nëse kishte pasur kontakte me botuesin, Dvorani e ka mohuar një gjë të tillë. Botuesi Henri Çili dyshohet se ka ndikuar për favorizimin e të dënuarve të dosjes Lazarati 2, e cila pritet të gjykohet në gjykatën e lartë. Rekursi i bërë daton në vitin 2019 dhe ka relator Ardian Dvoranin. I pyetur nga A2 ai tha se nuk e ka takuar asnjëherë Çilin dhe se nuk ka ndërmjetësuar për diçka të tillë. Unë nuk e di për të fakt konkret, zoti Çili e njoh,
Kështu kam një salutim, por nuk kam kontakte. Nuk ju ka kontaktuar për çështje gjyqësore specifike? Absolutisht jo. Këtë e them me siguri absolute. Keni dini se ka kontaktuar dikë tjetër në gjykatë së lartë? Jo, nuk kam djeni, po ta kisha do ta thoja dhe do të ishte një problem, sepse nuk e lejojmë kontakte të tilla me gjykatën e lartë. Siç e thashë, jam vetëm gjyqtar në detyrë, gjykata e lartë nuk është funksionale. Pas lajmit për ndalimin e tij reagoi me një qëndrim të unifikuar dhe profesorati i universitetit. Përmes një deklarate për mediat, profesorati sqaroi se ndalimi i Henry Çilit nuk ka asnjë lidhje me veprimtarinë e universitetit. Por i ndryshëm ka qenë reagimi i kryeprokurorit, i cili tha nga Vlora se arrestimet janë fryti i prokurorisë së pavarur. Këta puna e prokurorisë, në frytet e prokurorisë pavarur, zbatimi i ligjit, reforma në drejtësi, këto janë rezultatet. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri Braçe nëpërmjet një postimi në Facebook zbuloi se operacioni që çoi në arrestimin e disa personave ka lidhje me ndërhyrjet për lirimin e vrasësve të ish oficerit të Reneas Ibrahim Basha. Braçe shkruan se ka pasur ndërhyrje për lirimin e tyre dhe nga persona që kanë qenë në listë për deputet, duke nënkuptuar të arrestuarin Said Fishta. Një tjetër reagim erdhi dhe nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj, i cili shkruan në Twitter se policia dhe prokuroria dhan një tjetër provë të rëndësishme të seriozitetit në luftën kundër krimit të organizuar. Sipas ministrit të Brendshëm, reforma në drejtësi po sjell përditë rezultate. Gjykata e posaçme ka kthyer për plotësim hetimesh një nga fraksionet e dosjes 339. Dosja me 25 të pandehur, mes të cilëve Avdylajt e Shijakut dhe të akuzuarit për laboratorin e drogës në Brenog të Hasit. Sipas gjyqtares paraprake, akuza e Spakut është e paqartë dhe ka nevojë për plotësim të hetimeve. Gjykata e posaçme refuzoi kërkesën e SPAK për të kaluar në gjykim një nga fraksionet e dosjes së famshme 339. Dosja me 25 të pandehur, mes të cilëve antar të grupit të Avdylajve të Shijakut, si dhe të dyshuarit për laboratorin e drogës në Brenog të Hasit, u kthye në strukturën e posaçme hetimore SPAK për plotësim të hetimeve. Në përfundim të seancës paraprake, gjyqtarja Irena Gjoka vlerësoi se akuzat ndaj të pandehurve janë të paqarta dhe se nuk individualizohen veprat penale të konsumuara prej tyre për secilin episod kriminal. Për këtë shkak, gjykata i dha 2 javë kohë prokurorëve të SPAK për të saktësuar akuzat dhe risjell kërkesën për kalim të dosjes në gjykim. Të pandehurit akuzohen për njësër veprash penale, mes të cilave trafiki narkotikëve, grupi strukturuar kriminal, pastrim parash dhe armbajtje pa leje. Sipas prokurorisë, ata janë përfshirë në role të caktuara në trafikim të drogës nga Shqipëria drejt Italisë, si edhe për përgatitjen e heroinës në laboratorin e ndërtuar në Has. Më herët, gjykata e posaçme ka kaluar për gjykim 3 fraksione të tjera të dosjes hetimore 339. Në seancat paraprake të tyre, gjykata rrëzoi akuzën e grupit të strukturuar kriminal për ish deputetin Arben Doka, ndërsa pushoi akuzën e korrupsionit të ngritur për ish drejtorin e burgjeve Arben Çuko. Donatorët do të jenë pjesë e procesit të rindërtimit pas tërmetit. Kryeministri Rama tha se ata do të monitorojnë menaxhimin e fondeve, ndërsa ka shtuar se nuk do të përdoren të gjitha huat e përfituara në konferencën e donatorëve. Qeveria kërkon të ngrejë një komitet rindërtimi ndërkombëtar për të menaxhuar fondet e tërmetit të zotëruara gjatë konferencës të donatorëve. Sipas kryeministrit Edi Rama, duhet një bashkërendim i granteve, ndërsa nuk pritet që të shfrytëzohen të gjitha kredite vëna në dispozicion. Po bëjmë një diskutim intensiv me komisionin për të pasur një trup të përbashkët dhe komiteti shtetëror për të kthyer në një komitet të rindërtimit ndërkombëtar. Në mënyrë që donatorët të dinë eksaktësisht ku shkojnë fondet buxhetore. Ne do të marrim nga ajo shumë të gjitha ato që na nevojiten. Kredit janë super të favorshme. Rindërtimi pritet të ketë efekte pozitive në zhvillimin ekonomik të vendit. Kryeministri Rama u shpreh se ky proces do të krijojë mundësi të mëdha punësimi. Me këtë proces hapet një front i madh punësimi. Një front i madh punësimi ku qëllimi ynë është që të kërkojmë nga kompanitë që do të hyjnë në proces si fituese të garave
që të vendosin paga të konsiderueshme. Pavarësisht vlerës së huave të donatorëve që do të përdoren për rindërtimin pas tërmetit, Ministri i Shtetit për rindërtimin Arben Ahmetaj deklaroi se nuk do të ketë rritje të borxhit publik. Është shkatruar 7.5% e prodhimit të brendshëm bruto në 30 sekonda. Pyetja për borxhin nuk është relevante. Ne nuk e rrisim borxhin, po t'jetë nevoja në një plan patjetër që do relaksojmë më të rushëm, por jo, siç e shikoni, është një nivel gati flat me ulje pak më të ngadaltë se sa 5 vitet e tjera. Qeveria ka premtuar që për familjet që humbën shtëpit nga tërmeti do të sistemohen në banesa të reja deri në fund të dhjetorit të 2020. Sa i takon riparimit të shtëpive, qeveria do të marrë përsipër 50% të kostos së vlerësuar të dëmit dhe maksimumi 500.000 lekë kompensim. Disa banorë në një lagje të kombinatit në kryeqytet kërkojnë që pallati i tyre të mos prishet. Pjesa më e madhe janë shpërngulur pas tërmetit të 26 nëntorit. Në ditën e fundit kur skadon dhe afati për rindërtimin, ata banorë të cilët kanë mbetur në lagje shprehen për aty CNN se e përfitojnë bonusin e qeras, por preferojnë të jetojnë në banesat e tyre. Ky blok pallatesh në kombinat ngjan si një lagje fantazm, pasi banorët janë shpërndarë në zona të tjera. Në ditët e fundit, kur skadonte dhe afati për aplikimin për rindërtimin, duket se banorët e kanë plotësuar dokumentacionin përkatës. Kështu po uan për aty CNN disa nga banorët e pakët që kishin mbetur aty. Unë kam aplikuar dhe e kam marrë që në fillim që ratë tërmeti. Më shprishta rata dhe shtëpia qynë në 21 shtator. Unë marrë një bonus 180.000 lekë edhe pagoj 200. Ta që unë s'kam asë njeri, non s'kam, bab s'kam, njeri s'kam, jam vetë pidhikat. Këpucari që zhvillon prej 20 vitesh aktivitetin e tij në zonë nuk ka lëvizur për asnjë moment. Fryga ekzisto? Gjera ka s'ka fara, ka një gjes. Tu i thonë qatë kafish. Këto pallate u dëmtuan që në tërmetin e 21 shtatorit, ndërsa banorët asaj kohe kërkonin siguri për ndërtesat. Ato thanë do vinë emergjenca, edhe do të qovim. Kur do vinë? Për i muj, thashun do vinë. A im tha mu mund vinë dhe për 3 muj. Në tërmetin e madh të 26 nëntorit, gjendja u rëndua së tepërmi. Ndër këto inxhinierët, erdhi njëri lart dhe më tha, veri tha një plasmas sipër, tha, s'ka në një gjë, tha. Dërsa në ditët e sotme, ata që nuk e kanë braktisur pallatin, kërkojnë që ai të mos shembet. Pastaj erdha këtu, pastaj fillova punimet me shpenzimet e mia, i kam mbaruar. Që nuk e di si prishet pallatet kështu. Unë presë që të hyj në shtëpi. Jo të mos prishet, sepse ky pallat është më i fortë nga ata që do bëhen, po ta japon të deklaruar. E duket se kjo gjendje do të vijojë gjatë, pasi qeveria në planin e rindërtimit u ka dhënë prioritet ndërtimit të banesave të shembura në zonat rurale, ku banorët jetojnë në çadra, ndërsa ndërhyrja në zonat urbane është parashikuar për më vonë. Punonësit e nën stacionit elektrik dhe aty të pompimit në Poçem kanë ndërprerë para ditën e kësaj të premteje grevën e urisë. Në ditën e 16 të kësaj greve, punonësve u është premtuar marrja e 3 pagave nga 27 të prapambetura, si dhe ribërja e kontratave të reja. Sipas punonësve, ndërprerja është e përkohshme duke i lënë afat autoriteteve 20 ditë. Pas këtij afati, punonësit kanë deklaruar se do rifuten në grevë nëse nuk u plotësohen premtimet që u janë bërë. Më herët ndërpren grevën e urisë pasi morën 3 rroga edhe naftëtarët e uzinës së përpunimit të naftës. Rritet gatishmëria në të gjitha institucionet shëndetësore dhe jo vetëm për shkak të koronavirusit, edhe pse nuk kemi asnjë rast të konfirmuar gjatë mbledhjes së task forces. Ministra e Shëndetësisë dhe përfaqësues të institucioneve të tjera kanë deklaruar, kanë bërë me dje pra edhe masat që kanë marrë për çdo rast të mundshëm. Ndërkohë, ditën e sotme janë shpërndarë më tepër se 1 milion maska kirurgjikale për personelin mjekësor. Ministria e Shëndetësisë rrit vigjilencën në të gjitha strukturat shëndetësore për të përballuar çdo rast të mundshëm me koronavirus. 1.2 milion maska janë shpërndarë për personelin mjekësor në qendrat shëndetësore dhe spitale. Gjatë mbledhjes së task forces, Ministria e Shëndetësisë deklaroi se deri tani nuk ka asnjë rast të konfirmuar, edhe pse Shqipëria nuk mund të jetë imune ndaj virusit që ka prekur të gjitha vendet përreth nesh.
Shqipëria nuk mund të jetë imune ndaj një rreziku eminent siç është koronavirusi i ri, por ne jemi të gjithë së bashku për të bashkërenduar punën e strukturave në mënyrë që bëhet më e mira e mundshme për të përballuar një situatë potenciale. Mbi 300 persona që kanë hyrë në Shqipëri nga vendet e prekura me koronavirus po mbahen në monitorim nga urgjenca kombëtare, ndërsa numri thirrjeve në 24 orë ka shkuar mbi 5.000. Në spitalin infektiv janë shtuar dhomat e izolimit për të trajtuar çdo rast të mundshëm. Këto dhoma kanë standarde shumë të mira sot nga ana numerike dhe janë shtuar mjetet mbrojtëse të personelit mjekësor që do ekspozohet me ta dhe në pjesën e ambulancës pra urgjencë pranimit është përmirësuar cilësia e triazhimit të pacientëve të dyshuar. Me përcaktimin e karantinës, kreu i emergjencave civile Aki Çako deklaroi se kavalishenca e ushtrisë i përmbush të gjitha standardet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe është në gatishmëri. Gjithçka është e pozicionuar dhe në vlerësim të situatës ardhur nga Ministria e Shëndetësisë, të gjitha strukturat e emergjencave civile janë në gatishmëri edhe për të menaxhuar edhe zonat të caktuara të karantinës, të cilët janë përgatitur dhe janë në funksion të gjithë informacioneve të ardhur më pas. Përfaqësues së Ministrisë së Arsimit raportuan se të gjitha shkollat kanë shtuar masat higjieno-sanitare, nuk ka mungesa të ujit dhe as detergjentëve, ndërkohë që në klasa kryen orë informimi në lidhje me koronavirusin. 800 mjekë dhe infermier janë trajnuar për çdo situatë të mundshme, ndërsa specialistët përsërisin apelin për qetësi, pasi gripi stinës sipas tyre është më i rrezikshëm se virusi në qarkullim, ndërsa janë shtuar rastet që po shërohen nga koronavirusi. Janë më tepër se 821 persona të prekur nga koronavirus në Itali, ndërsa numri i viktimave shkon në 21.5 persona të tjerë humbën jetën të njëjtën në rajonin e Lombardisë. Numri i personave të shëruar ka shkuar në 46 vet, ato cilët kanë dalë nga spitalet. Por ndërsa Italia përpiqet të rifitojë ritmin normal të jetesës, rrethi i atyre të cilët kufizojnë udhëtimet nga ky vend zgjerohet. Të njëjtën ishte Izraelia i cili vendosi që të mohojë hyrjen të gjithë udhëtarëve nga ky vend. Më tepër se 60 pasagerët që vinin nga Italia në aeroportin e Ben Gurion në Tel Aviv, Izrael. Ata nuk lejuan që të hyjnë mbi bazën e masave të reja të njoftuara së fundmi nga Ministria e Brendshme. Sa kaq 4 persona konfirmohen si të prekur nga virusi në Greqi, 2 prej të cilëve në Athinë. Rasti i fundit është një grua 36 vjeçare nga kryeqyteti e cila ishte kthyer nga Italia veriore. Ajo ka paraqitur simptoma të lehta dhe po trajtohet në spital. Personi tjetër i prekur në Athinë është gjithashtu një grua e kthyer rishtazi nga Italia. 2 të tjerët që rezultuan pozitiv ndaj koronavirusit janë në Selanik, një grua 38 vjeç dhe fëmia e saj. Shkolla fillore ku studioni mituri u mbyll të njëjtën për 2 javë dhe po dezinfektohet. Autoritetet kanë njoftuar anulimin e paradës vjetore të karnavaleve që do mbahej në Patra në datën 1 mars. Ne do të shohim tani se si do të jetë parashikimi i motit në vijim, na informon kolegja Tanja Porja. Mirëmbrëma të nderuar shikuesë të CNN, le të njihemi me motin që na sjell kjo fundjavë. Në fakt vijojnë sonte gjatë natës përmirësimi i mëtejshëm i kushteve të motit në të gjithë territorin shqiptar. Moti i kthjellët na shoqëron gjatë gjithë ditës së shtunë, ndërkohë ditën e diel do të kemi kthjellime dhe vranësira të herpashershme deri vonë në mbrëmje kjo situatë e motit, ku pritet që rreshtet të rikthehen fillimisht në veri dhe gradualisht rreshtet përfshin pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Për sa i përket vlerave termike, mbeten të ulta jo vetëm sonte gjatë natës, por edhe pjesën më të madhe të ditës së shtunë temperaturat në territor, pritet minimumi të zbresë në -4, -5 në zonat e thella në verilindje, ndërkohë dita e diel sjell një rritje të ndjeshme të vlerave termike në territorin shqiptar, duke ngjitur maksimumet në 13-14 në zonat malore, ndërkohë kemi temperatura mbi 18 gradë Celsius në zonat e ultërsirës perëndimore. Për sa i përket Europës, Europa gjatë fundjavës pret një tjetër stuhi ciklonare. Kjo do ta godasë në zonat perëndimore dhe pjesërisht në Britani, duke bërë që të rikthehen
kushtet e motit ekstrem në këto rajone të Europës, po ashtu gjatë ditës diel kemi gradualisht vendosje të këtyre sopozave të stuhive drejt zonave qendrore dhe zonës së Alpeve dhe gradualisht gjatë të dielës në mbrëmje këto rreshje dhe stuhi priten të prekin edhe Ballkanin. Për sa i përket temperaturave, mbeten të ulta gjatë të ditës së shtunë në pjesë më të madhe të kontinentit, por dita e diel rrit ndjeshëm temperaturat në të gjithë Europën. Më e ndjeshme kjo rritje pritet të jetë pikërisht në zonat jugperëndimore dhe pellgun e Mesdheut. Kjo është tabloja sinoptike e kësaj fundjave këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Ishte ky informacioni i fundit për këtë edicion, të tjera i gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com dhe në profilet tona zyrtare në rrjetet sociale. Bashkë do të ndajemi këtu. Faleminderit.